bardhet vrasja ish policit Gentan Bejtia ndodhur në oborin e shtëpisë së tij. Arreston dy nga autorët e përfshirë në ekzekutimin e 43 vjeçarit. Luzim Basha krijon koalicionin Harku Opozitar Euroatlantik. Në fokus mbeten zgjedhjet e ardhshme dhe ndryshimi i sistemit elektoral. Banka Qendrore nuk ndryshon normën e bazës të interesit për lekun. Guvernatori Sejko vlerëson se inflacioni është brenda objektivit. Ora 19, mirëmbrëma nga Vision Plus, ky është edicioni qendror i lajmeve mbas titujve. Shkojmë me radhë. Policia e Tiranës ka arrestuar dy nga autorët e përfshirë në ekzekutimin e ish policit Gentian Bejtia në oborin e banesës së tij. Hetuesit kanë mundur të zbulojnë itinerarin e tyre pas krimit, të ndihmuar edhe nga kamerat e sigurisë. Në banesën e njërit prej autorëve të dyshuar janë gjetur armë dhe pajisje të tjera të cilat do t'i nënshtrohen ekspertizës. Zbardhet vrasja në Larush këtë fushkrujës, ku u ekzekutua me breshëri plumbash në oborin e shtëpisë së tij 43 vjeçari Gentian Bejtia. Policia Tiranës, konkretisht Drejtoria Krimeve të Rënda, ka arritur të zbardhë ngjarjen e rënd, duke arrestuar dy nga personat e përfshirë, ndërkohë që vjen puna për zbulimin dhe kapjen e personave të tjerë që kanë marrë pjesë në planin dhe ekzekutimin e Bejtias. Në pranga kanë rënë Edison Haxhiu dhe Ilir Beqaraj, ky i fundit i njohur dhe me mbiemrat Brahimi dhe Manchallari. Të arrestuarit nuk kanë pranuar të bashkëpunojnë me hetuesit dhe kanë kyçur gojen duke mos treguar emrat e autorëve të tjerë. Haxhiu dhe Beqaraj rezultojnë me precedente më pashëm penal. Madje Ilir Beqaraj është kushuriri i Yll Ibrahimit, i cili njihet si një nga personat më të afërt të Ervis Martinajt. Yll Ibrahimi është i njohur gjithashtu për policinë, pasi në vitin 2021 dhe në vitin 2022 i shpëtoi mrekullisht dy atentateve me armë zjarri. Ndërkohë policia konfirmon se autorët janë afruar te banesa Gentian Bejtias me automjetin tip Land Rover me ngjyrë të zezë dhe pas kryerjes së vrasjes po me këtë automjet janë larguar në aksin rrugor Larush-Ksuman. Pas kalimit të mbikalimit të fushkrujës janë kthyer në fshatin Hasan dhe kanë djegur makinën. Sipas policisë, është vërtetuar se autorët janë larguar me një makinë tip Golf me ngjyrë të zezë pa targë në pjesën e pasme, duke ndjekur itinerarin nga vendi i djegjes së automjetit në drejtim të rrugës kryesore Suman Fushkruj për t'u larguar në drejtim të fshatit Bubq. Gjithashtu nga kamerat e sigurisë është bërë mundur identifikimi i makinës, e cila rezultoi se ishte në pronësitë të Edison Haxhiut, por që përdorej dhe nga Ilir Beqaraj. Të njëjtët burime bëjnë me dije se pas vrasjes kjo makinë është fiksuar nga disa kamera të tjera sigurie në afërsitë të zonës së Lundrës në një lavazh. Haxhiu e kishte dërguar për të larë mjetin dhe në këtë moment është arrestuar nga policia. Nga kontrollet në banesat e dy personave të arrestuar është gjetur arsenal armësh, konkretisht dy pistoleta, ku njëra ishte me leje, municione luftarake, radio marse, pasaportë dhe kartë identiteti të Kosovës të falsifikuar, si dhe aparate celulare. Ilir Beqaraj akuzohet për veprat penale armbajtje pa leje dhe falsifikim dokumentash, ndërsa Edison Haxhiu akuzohet për sigurimin e kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasjen, ndërkohë vijojnë hetimet për të zbuluar rolin e tyre në ekzekutimin e Gentian Bejtias. Gjithashtu policia ka dërguar në laborator armët të sekuestruara për të parë nëse janë përdorur ose jo në krimet e tjera. Gjykata e Lezhës ka vendosur masën e arrestit me burg për portugezin Ruben Saraiva, portugezi pra i akuzuar për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulaj. Pretendimet e avokatit se i dyshuari nuk ka lidhje me krimin janë hedhur poshtë nga gjykata, që nga ekstradimi i tij dhe deri më sot Ruben Saraiva ka mohuar autorsinë e vrasjes së biznesmenit në lokalin e tij në Shëngjin vitin e kaluar. Por prokuroria disponon të dhëna që tregojnë se portugezi është të paguar për krimin nga Edmond Agia, i cili aktualisht ndodhet në Britaninë e Madhe. Vrasja e Ardian Nikulajt lidhet me një zinxhir akmarrjesh mes dy fisëve dhe që ka prodhuar shumë viktima deri tani. Grupet parlamentare të Partisë Socialiste dhe asaj demokratike kanë përcaktuar sot përbërjen e dy komisioneve hetimore. Ato do të drejtohen nga deputetët Ervin Saljani dhe Albana Vokshi, ndërsa Oert Bylykbashi do të jetë përfaqësues i opozitës për reformën zgjedhore.
Nëse parlamenti do zhvilloj seancën e parë normale pas më shumë se 5 muajsh, pjesë e rendit të ditës do të jenë edhe vendimet për ngritjen e dy komisioneve hetimore që vulosin marrëveshjen mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike të drejtuar nga Sali Berisha. Grupet parlamentare kanë përcaktuar antarët në këto dy komisione, ndërkohë që opozita ka vendosur Oerd Bylgbashin si politikanin që do të përfaqësojë PD-n në grupin që do diskutojë reformën zgjedhore dhe ligjet e tjera që kërkojnë konsensus. Në përfundim të mbledhjes së grupit parlamentar demokrat, Gazmend Bardhi shëroi se përveç Oerd Bylgbashit dhe Risa Xhixhos, në këtë grup një vend do t'i lihet Lulzim Bashës. Grupi ka pranuar propozimin e kryetarit të grupit që antari i tretë të jetë nga pjesa e kolegëve që nuk marrin pjesë në mbledhjet e grupit, që janë pakicë brenda grupit. Tashmë që marrveshja me Partinë Socialiste është mbyllur, Bardhi sqaroi procesin e negociatave duke u kundërpërgjigjur edhe akuzave që kanë ardhur nga grupimi i drejtuar nga Lulzim Basha. Nuk kemi mbyllur në zyra tekene në kuvendin e Shqipërisë për të bërë bisedime. Kemi bërë bisedime transparente në një mbledhje të kryesisë kuvendit me kryetarin e kuvendit të grupeve parlamentare. Kemi marrë një afko si kryetar grupesh për të shkuar me zgjidhjen konferencë kryetarësh dhe kemi shkuar me zgjidhje konkrete në konferencë kryetarësh dhe kemi gjetur dakordsim. Bardhi ironizoi edhe koalicionin e krijuar sot nga Basha duke akuzuar ish presidentin Babir Topi për korrupsion. Një tryezë që mbledh apo mban në krah individ që ku kanë ushtruar detyra të larta shtetërore, përmenden nga Progress Raporti si të përfshirë apo të dyshuar në procese korruptive, as kanë për të qenë ndonjëherë në krah timin apo të Partisë Demokratike. Por Bardhi shmangu komentet për ish gjyqtarin Gjingjoni të akuzuar për korrupsionin, cili në kryesinë e PD-s të mbledhur dy ditë më parë, u miratua si kandidat për të drejtuar Partinë Demokratike të Lezhës. Pa hyrë në emra konkret, është Komisioni i Operacioneve Elektorale që më pas do të vlerësoj të gjithë kandidaturat e paraqitura nga DEGL dhe do të bëj miratimin final të atyre që do të futen në garë. Ka disa kritere statutore, por dhe kriteret përcaktuara nga Komisioni Zgjedhor në Partinë Demokratike, cilat do të vlerësohen ras pas rasti. Rasti që ju referojni nuk e njoh. Dy ditë më parë, Kryesia e Partisë Demokratike shqyrtoi kandidatët për 19 degë të PD-s, ku do të zhvillohen zgjedhjet për kryetar. Dhe mes 5 kandidatëve për Lezhën, bie në sy emri i gjyqtarit Gjingjoni. Në spektrin politik në Tiranë shtohet një emërtim i ri. Harku opozitar euroatlantik është koalicioni më i ri krijuar nga Lulzim Basha. Ai ka në fokus përgatitjen për zgjedhjet e ardhshme dhe ndryshimin e sistemit zgjedhor. Në fillim raporti, më pas do të kemi një intervistë. Dhe ndarje balancim pushtetesh. Një vit para zgjedhjeve parlamentare, Lulzim Basha, i cili mban logon e Partisë Demokratike, krijoi sot koalicionin Harku Opozitar Euroatlantik me figura të njohura politike të së djathtës dhe parti jo parlamentare. Kësaj nisme ju bashkuan ish nënkryetari i PD-s Bamir Topi e ish antari kryesis PD-s Spartan Gjela. Dhe qëllimi kryesor i aleancës është miratimi i reformës zgjedhore e garantimi një mbështetje të vazhdueshme për spakun e reformën në drejtësi. Kjo javë shënon edhe fundin e një maskarade në raport me reformën zgjedhore dhe si e tillë kërkon edhe në vim vëmendje maksimale politike. Sot këtu, nesër në kuvendin e Shqipërisë e kudo, për t'ja bërë qartë shqiptarëve që ne duam një reformë zgjedhore për përfitimin e tyre, ndërsa këta nuk duan një reformë zgjedhore, ose duan të bëjnë ato ndryshime që përfitojnë vetë. Se thelbi është që këta bashkëpunojnë sa herë kanë të nevojshme për intereset e tyre, por kundër interesave të shqiptarëve. Basha theksoi se kërkesa kryesore e koalicionit është ndryshimi i sistemit elektoral. Ne kemi mbështetur dhe kemi kërkuar një proporcional kombëtar me listat hapura, me votim elektronik dhe numrim elektronik. Kombinimi i këtyre rrethanave bën të mundur votimin e diasporës, votimin e shqiptarëve jashtë Shqipërisë. Deri më tani në kampin opozitar janë krijuar dy koalicione, koalicioni drejtuar nga Sali Berisha me 12 parti parlamentare jo parlamentare dhe koalicioni drejtuar nga Lulzim Basha.
e mbetet për të parë nëse këto dy formacione do të garojnë më vete apo jo në zgjedhjet e ardhshme parlamentare përballë socialistëve të Edi Ramës. Qëndrojmë të zhvillimet në spektrin opozitar të politikës, pra sot të shkryuar harku opozitar euroatlantik. Do të bisedojmë me zotin Edvin Kulluri, që është antari kryesisë së Partisë Demokratike. Zyrtare me mbrëma Edvin, tryeza e sot me opozitës, apo edhe krimi i harkut opozitar euroatlantik, duhet të pranojmë që nga një pjesë e vëzhgueze konsiderohet si një përpjekje ndoshta e vonuar e Luzim Bashës për të zbritur në shesh betejën e politikës. Disa mendojnë kështu. Si mund të përgjigjesh një vlerësimi të tillë? Pjesërisht e drejtë. Pra, them pjesërisht sepse duhet të kuptojmë që angazhimin që ka marrë PD dhe Basha si kryetari i saj për një reformë zgjedhore dhe ndryshime kushtetuese që ta kthejnë në sistemin në normalitet demokratik janë përpjekje që nga shtatori e deri më sot. Ka qenë në parlament pothuajse e pamundur të marrë këtë gjendje për shkak të bllokimit punimi nga parlamenti, ju dini shumë mirë, por se tashmë është ka qenë e vështirë për ta vazhduar në parlament normalisht këtë betejë për listat hapura, për votim dhe numërim elektronik, për votën e emigrantëve, për barazinë e votës, janë betejë jo për partitë demokratike. Është një betejë për lektyrë suverenitetin e parlamentit, dhe është e vështirë për shkak të marrëveshjes ose mos marrëveshjes çuçi bardhi, së themi drejtë, askush nuk e di a ka një marrëveshje apo jo. Ftitet për marrëveshje, po në fakt e mohojnë. Realisht ka ndodhur një akt shumë i rëndë, pritja e nën komisionit për reformat që kërkojnë 35 vota, është një gjë krejtësisht okulte, e paqartë publikun, por që lë shihet shumë keqe në lidhje me mundësinë reale për të sabotuar komisionin e reformës zgjedhore, që i skadon data nesër dhe duhet qartë që Rama dhe Berisha nuk duan një reformë zgjedhore të bazuar në ato të drejta që unë fola, të përfaqësimit të votës lirë dhe zgjedhjes lirë dhe mbi të gjitha kanë ngritur një nën komision që godet në mënyrë të drejtë për drejtë dy vendimet e gjykatës kushtetuese të me reformën zgjedhore. Cilat janë asetet e formacionit që u krijua sot të harkut opozitar euroatlantik? Cilat janë betejat e forta që do bëj dhe si, nëse ka ndonjë risi? Çfarë do të jetë kjo zbritje në fush betejë e kësaj pjese të opozitës? Tani ne nuk kemi qenë në han, tu kemi qenë dhe patjetër kemi ndërmarrë aktet tona. Do të kemi parasysh që në politikë ka dy nivele veprimi, një janë fjalët, tjetra është veprimet politike. Unë besoj që sot pjesëmarrja në detyrës të njerëzve që kanë bërë betejë për këto principe, si Topi, Ngjela, Zoga, Recep Vuka shumë vite më parë, dhe angazhimi vetë PD-së dhe shumë partive të vogla, jo parlamentare, por që kanë një peshë të tyre elektorale dhe zë publik, është një lëvizje shumë e mirë për t'i thënë Ramës e Berishës dhe enturajit tyre, që Shqipëria nuk është ajo që duan pikturojnë ata, është shumë e madhe sa aq, dhe mbi të gjitha çështja që ne kemi ngritur shumë e drejtë sa aq. Duhet keni parasysh një gjë. Në fund fitojnë parimet e drejta, nuk fiton numri i karrikeve në sallë. Pra, unë jam i qartë dhe nga jo vetëm informacioni që kam, perceptimi që kam, që ulja e tyre e çoshit me bardhë ka krijuar një pakënaqësi dhe një zhgënjim shumë të madh te elektorati i rithemelimit dhe të disa parti aleate. Mos harroni që sot në Tryezë kanë qenë LSHK-ja të Shamishit, ka qenë Partia Agrare e Agron Dukës dhe ka qenë PDU-ja e Shpëtimit Drizit. Tre parti, të cilat janë në nivel në kryetar, sekretar të përgjithshëm, sepse në fakt të tre ato parti kanë shfaqur qartësi të njëjtë pikpamjesinë që duhen hapur listat, duhet garantuar numërimi i votës përmes votimit elektronik dhe numërimit elektronik. Dhe nga grupi tjetër, nga Gazbardhi, për ta thënë shkurt, pati megjithatë një ftesë indirekte edhe për Partinë Demokratike Zyrtare. A është një opsion bashkimi, afrimi, bashkëpunimi apo një term tjetër midis Partisë Demokratike Zyrtare dhe Rithemelimit mbas këtyre zhvillimeve? Së pari, grupi Rithemelimit aty ishte në Komision Reformës Zyrtare nuk tregon asnjë vullnet për këtë reformë. Ne kemi bërë një ftesë edhe në komision që ata të ishin, siç janë të përfaqësuar me vendin në parlament, ju e dini, kanë qenë Bylyk Bashi dhe disa deputetë të Rithemelimit dhe disa parti aleate, nuk erdhën as i ditë kontribonin për reformën zgjedhore. Kështu që ne ku thonë që të pinë në komision reformën zgjedhore, ishin zbatonin një votën që kishin dhënë vetë për atë komision, kurse ftesa zotit Bardhi është ftesë për shkuar poshtë balkonit, që shkon për bri dhe në konflikt të hapur me idenë
për t'i shtëruar partit nga partit babait, kryetarit, udhëhesit, monarkut, mbretit, princit, si ta doni ju, në parti politike që përvojësojnë vullnetin e njerëzve. Këtu, Zoti Bardhi ka trajtuar principet e tia, sepse rezoluta e tërtetorit ka qenë rezolut për të qenë dorë nga modeli i të tërtetorit partijës politike në mënyrë arbitrare. Një eksperiencë keqe që ka pasur Zoti Bardhi në vitet 2013-21, po që duhet qartë që ka një reflektim dhe një vullnet për të reflektuar qartë si prej tij, për të lënë pas këtë trajtore politike dhe për të një trajtore të re. Faleminderit Edvin Kulluri, antar i kryesisë së Partisë Demokratike Zyrtare. Ecim tej. Norma bazë e interesit për lekun do të mbetet e pandryshuar. Vendimi është marrë sot nga Banka Qendrore dhe guvernatori Sejko sqaroi se ky vendim lidhet me qëndrueshmërinë ekonomike dhe inflacionin brenda objektivit. Pasi inflacioni zbriti në 2.6% në muajin shkurt duke qëndruar pranë objektivit të Bankës së Shqipërisë, guvernatori Gent Sejko deklaroi se nëse rënja e çmimeve vijon me të njëjtin ritëm edhe në muajt në vazhdim, Banka Qendrore mund të ulë normën bazë të interesit për lekun. Për momentin e nuk parashikojmë ose nuk mendojmë që do fillojmë me një lehtësim të politikës monetare, gjithmonë varësisht shifrave, pasi ka të papritura. Pavarësisht parashikimeve, unë e theksova që shifrat e fundit inflacionit janë përtej prishmërive, pra janë më mirë se sa parashikonim ne në prishmërit tona për nivelin inflacionit, dhe nëse do të kemi shifra më të ulta inflacionit, natyrisht do të reagojmë. Por duke qenë se nuk parashikojmë që të jemi rreth këtij niveli, mendojmë që do të mbetemi në këto nivele duke parë duke bërë. Duke vlerësuar se tregjet momentalisht janë të stabilizuara, Banka e Shqipërisë vendosi në mbledhjen e kësaj të mërkure të mbajë të pandryshuar normën e interesit për lekun në nivelin e 3.25%. Inflacioni parashikohet luhatet rreth objektivit gjatë periudhës në vijim. Ky parashikim faktorizon pritjet tona për një ecurim më të balancuar të kërkesës dhe të ofertës në ekonomi, për stabilizimin e çmimeve të produkteve ushqimore në tregun vendas, si dhe për normalizimin e normës inflacionit në ambientin e huaj. Intensifikimi i mundshëm i tensioneve geopolitike mund të çojë në rritjet e inflacionit, ndërsa rënja e mëtejshme e çmimeve të ushqimeve në tregjet e brendshme dhe të huaja mund të sjellë nivele më të ulta inflacioni në vend. Pasi filloi kriza e çmimeve prej luftës në Ukrainë, Banka e Shqipërisë nisi normalizimin e politikës monetare në mars të vitit 2022 për të luftuar inflacionin në vend duke rritur normën bazë të interesit për lekun pas më shumë se një dekade. Shqipëria i ka shtuar investimet për të forcuar sigurinë kibernetike, por nga ana tjetër mungojnë ende ekspertët për të punuar në këtë fushë me qëllim mbrojtjen nga sulmet. Pas sulmeve të një pasnjëshme kibernetike, sot Shqipëria është shumë herë më e sigurt sipas Igli Tafajt, drejtori përgjithshëm i Autoritetit Kombëtar për Certifikimin Elektronik dhe Sigurinë Kibernetike, një institucion në varësi të qeverisë. Gjatë punimeve të konferencës Ditët Ballkanike të Sigurisë Kibernetike në Durrës, ai tha se fal investimeve që po kryen këtë vit, siguria në rrje do të jetë edhe më e madhe. Investimi në fushën e sigurisë kibernetike në mënyrë të përbashkët me vende të tjera ballkanike do të ishte një avantazh dhe ishte një shtesë, një mundësi më e mirë për të qenë më të mbrojtur ndaj sulmeve të ardhshme kibernetike të vendit tonë. Do të investohet për sigurinë kibernetike në të gjithë ekosistemin kibernetik sa nuk është investuar asnjëherë vitin më parë. Megjithatë, vendit i mungojnë ende rreth 170 ekspertë të kësaj fushe. Plani është për të ngritur një projekt i cili ka të bëjë me Akademinë e Sigurisë Kibernetike, e cila do të përfshijë Autoritetin Kombëtar të Sigurisë Kibernetike, të gjithë partnerët që bëjnë pjesë në ekosistem, si që janë sektori qeveritar, sektori transportit, energjisë, telekomunikacionit dhe më radhë. Më pas, do të përfshihen universitetet. Disa institucione shtetërore u prekën nga sulmet kibernetike, duke bërë që të ndërpriten për ditë më radhë shërbimet për qytetarët. Mbështetja e produkteve dhe shërbimeve që ndikojnë në ekonomi është një ndër synimet kryesore të AB Bank. Në mbledhjen e bordit është nënvizuar bashkëpunimi me korporatat e mëdha në të gjithë sektorët kryesor. AB Bank organizoi takimin e radhës të bordit me klientët dhe bashkëpunëtorët. Në fjalën e tij,
Drejtori i përgjithshëm i ABI Bank, zoti Andi Balta, tha se ABI është pozicionuar si një bank butik dhe po kontribuon direkt në financimin e veprave të rëndësishme në turizëm dhe infrastruktur. Shqipëria ndërtohet nga shqiptarët. Përveç tonëve patriotike, kjo fjali ka një vërtet të madhe. Unë jam shumë i kënaqur që sot kemi marrëdhënie me disa nga grupet më të rëndësishme në Shqipëri që vërtet po ndryshojnë fytyrën e Shqipërisë, po ndryshojnë infrastrukturën e Shqipërisë, po ndryshojnë hotelet e Shqipërisë, po ndryshojnë kompanitë e Shqipërisë. Dhe konfirmohet gjithnjë më shumë si e vërtet që ju aktorët e këtij biznesi në fakt po ndërtoni Shqipërinë. Synimi ynë është të sjellim në treg produkte dhe shërbime të sprovuara në efikasitetin e tyre që mbështesin direkt dhe në mënyrë domethënse rritjen e ekonomisë. Gjatë këtij viti janë hapur 4 deg të reja dhe objektivi ynë është të hapim 10 deg brenda vitit 2024. Banka rritet me rritjen e klientëve dhe sot ABI ka një prezencë të rëndësishme në korporatat e mëdha dhe të mesme në të gjithë vendin dhe sektorët e ekonomisë. Zonja Catherine Swintek, kryetare e bordit, tha se ABI tashmë ka krijuar profilin e vetë rëndësishëm në tregun bankar. Banka ka treguar aftësinë e saj për të rritur organikisht dhe për të zgjeruar pjesëmarrjen e saj në tregun bankar. Bordi dhe NCH Capital falenderon klientët tan dhe personelin e mrekullueshëm të ABI Bank. Gjithashtu vlerësojmë shumë Bankën e Shqipërisë për rolin e rëndësishëm në rritjen dhe përmirësimin e sistemit bankar. Një falënderim i veçantë për personelin dhe drejtimin e ambasadës amerikane për mbështetjen e tyre ndaj ABI Bank që prej krijimit të saj. Me aktivet e bankës që po i afrohen shumës prej 1.5 miliard dollar, ABI Bank është menaxheri më i madh amerikan i aktiveve në Shqipëri dhe një nga investitorët amerikan më të rëndësishëm në vend. Sigal Unica Group Austria ka shënuar 25 vjetorin e themelimit. Kompania kryesore në tregun e sigurimeve e ka festuar këtë vjetor nëpërmjet një koncerti të veçantë në Teatrin e Operas dhe Baletit. Kompania më e madhe e sigurimeve, Sigal Unica Group Austria, festoi mbrëmjen e djeshme 25 vjetorin e themelimit. Në një koncert festiv në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit, i ideuar në atë formë që të përfaqësonte të tria shtetet ku është prezent grupi Sigal Unica, Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut, qindra të ftuarit shijuan interpretimet magjike të tenorit me famë botërore, Ram Lahaj, sopranos Ulpiana Aliaj, këngëtares nga Maqedonia e Veriut, Karolina Goceva dhe ansamblit kombëtar të këngëve dhe valeve. Gjatë fjalës së tij për shëndetse, themeluesi dhe CEO i Sigal Unica, Avni Ponari, bërë një përmbledhje të gjithë ecurisë gjatë këtyre 25 viteve, idetë e para të themelimit, vështirësitë që kishte ky udhëtim në hapat e parë dhe arritjet gjatë këtij çerek shekulli. Ky ishte momenti i jetës, themelimi i Sigal. Ishte shkurt 1999. Përballë meje kisha një dinosaur shtetëror me 1500 punojse, agent dhe 15 milion dollar kapital. 5 veta ishim në fillim dhe vetëm 400.000 dollar kapital. Afro 40 herë më pak kapital se shteti, 300 herë më pak njerëz, por 4.000 herë më shumë dëshirë e pasion. Në çdo gëzim tonë ndjehemi luftën e konkurrencës. Ishim akoma në ditët e para me kapital simbolik dhe sapo kishim filluar. Një fabrikë e siguruar tek ne na mori zjarr dhe u shkrumbua plotësisht. Mora vesh që kolegët e konkurrencës e mos besuesit e kishin ngdhirë me alkol me shpresën se Sigali iku. Por i kishin bërë llogarit gabim. I ftuar në event ishte edhe CEO i Unica Insurance Group, Andreas Brandstetter, i cili i foli me superlativa për punën dhe arritjet e Sigal Unica, arritjet të cilat e bëjnë në Sigal Unica Group Austrian, lidere të sigurimeve në të tria shtetet ku operon. 25 vite më parë Shqipëria ishte ndryshe nga ç'është sot. Tregu i sigurimeve ndryshoi për mirë dhe jam shumë krenar dhe i lumtur. Njerëzit filluan të kujdeseshin për pronësitë e tyre, shtëpitë, makinat, bizneset. Mësuan se si të ruanin disa para për më vonë, si të mbronin fëmijët e tyre, shëndetin e tyre. Kjo është ajo çka skuadra Sigal solli në tregun shqiptar, sepse ju e përshkruat në mënyrë perfekte fuqinë e të pasurit, vizionin për të ardhmen në Shqipëri. E themeluar në shkurt të vitit 1999 dhe pjesë Unica Insurance Group prej vitit 2007, Sigal Unica operon suksesshëm në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut përmes 8 kompanive të saj, 3 sigurimi jo jete, 3 sigurimi jete, një kompani risigurimi dhe një fond pensioni duke kryesuar tregun në këto shtete e duke qenë edhe mes top 50 kompanive më të mëdha në Europën juglindore. Kaq për buletinin kryesor të lajmeve për sot e mërkur 20 mars.
Ju urojmë për më të këndshëm.